Sali Berisha ka rihapur papritur çështjen Yuri Kim duke përdorur një fjalor të kamufluar dhe as pak të qartë. Në konferencën e djeshme për shtyp Berisha, i nxitur nga një pyetje që dukej qartë se ishte e porositur, u përgjigj në lidhje me a është e shkarkuar dhe a është në nënhetim ambasadorja Yuri Kim. Ai nuk tha asgjë përveç se përsëriti se di atë që kanë pasqyruar mediat, por shtoi se ai e ka akuzuar dhe ka kërkuar ta hetojë FBI ish ambasadorin amerikane në Tiranë. Në realitet, hapja e çështjes së Yuri Kim në publikun e Tiranës është pes me hiç, pasi diplomatja e dash është në karrierën e saj, por edhe sikur të ishte shkarkuar, nuk do të ishte ndonjë çudi. Ka shumë diplomatë State Department, të cilët kanë dhënë dorëheqje menjëherë sapo ka nisur çmendurit e uraganit Trump. E gjitha kjo do të kishte kuptim nëse Yuri Kim mund të kritikohej apo edhe ndëshkohej për sjelljen e saj gjatë kohës kur ka qenë ambasadore e SBA-s në Tiranë. Deri tani nuk kemi pasur asnjë indicie, deklarat, akt administrativ apo dëgjes në Kongresin Amerikan ku të flitet për Tiranën, për Yuri Kim apo për Sali Berishën.